Mirë se keni ardhur zyrtarisht në Geni Albania 2026. Ajo që dua dhe kam dëshirë të bëj të mundur bashkë me skuadrën e Zhej, është që dita e sotërme dhe nesërme të jetë e paharrueshme për ju, jo vetëm emocionalisht, po intelektualisht dhe financiarisht një të ardhme të afërt. Juria jonë e nderuar, zonjën Lila Canaj, kemi zotin Dorin Rama, zonjën Shqipe Berisha, Enisa Koçiaj, Klajdi Shyti. Ne kemi krijuar kompaninë Agrovision X, që monitoron në kohë reale kushtet e bimëve. Shëndeti mund të jetë në të njëjtën kohë si motivues, inteligjent, por edhe mbi të gjitha i thjeshtë. Do të ndihmojë shkollat të identifikojnë dhe monitorojnë në kohë gjendjen emocionale të nxënësve. T'i japim një alternativë të re mbetjes nga plastika njëpërdorimshe. Është një sistem inteligjent për monitorimin e cilësisë të ujit. Modeli jonë është B2G ose Business to Government. Prodhohet nga llumi i kafesë. Pse llumi i kafesë? Ne besojmë se çdo pikë uji ka vlerën e saj. 1, 2, 3, 4, jo sinqerisht nuk më del koha të numëroj se sa bidona plastik janë këtu. Sapunët tanë janë të veçantë sepse treten menjëherë në kontakt me ujin dhe përdoren plotësisht pa lënë asnjë mbetje pas. Kujtoni për herën e kaluar që ju keni provuar të mësoni diçka online. Të gjithë e mbani mend Patin e mençur nga aventurat e Nilsit, e cila kujdeset, udhëheq dhe ndihmon më të dobëtit. Kur është hera e fundit që keni harruar çelësat në shtëpi? Qëllimi ynë është të promovojmë turizmin në veriu të Shqipërisë duke përdorur teknologjinë moderne. Mbrojtja e shëndetit të konsumatorit përmes kozmetikës inovative Anhidër. Patrulla e Putrave, e cila ka në fokus ofrimin e kujdesit, mbështetjen dhe ndihmën ndaj këtyre kafshëve. Rikid i shndërron këto rroba në varëse çelësash. Nëse dollapi i parë është i zënë, sistemi zgjedh automatikisht dollapin tjetër më të afërt. Ne kemi vendosur të prekim një anë të Shqipërisë që është e nënvlerësuar. Produkti jonë ka aftësinë të mbajë vaj në shtatëfishin e masës së vet. Walkie është një pajisje të cilët kanë aftësinë të detektojnë pengesat deri në 110 centimetër largësi. Ne kemi krijuar një tavolinë unike, e cila nuk është thjesht një mobilje, por një kombinim i tre drejtimeve profesionale. Çfarë ndryshimi ka platforma juaj me ChatGPT-n? Si është kontakti i i nxënësve? Unë kam një sobë me dru në shtëpi. Sa të tilla më duan për një natë? Nuk e di nëse keni mbajtur një ingredient sekret. Luani me vlerën emocionale, ajo s'ka çmim. Sot dua që ju të jeni si unë, si skuadra, si bordi i J of Albania dhe si juria që ju vlerësoi në dy ditë. Plot me konfidencë dhe me besim tek vetja. Nëse e ndani mendjen dhe guxoni, sikur gjithë bota t'ju thotë që s'bën, mos hiqni dorë dhe ngulni këmbë deri sa t'ia dilni. Çdo ide e madhe biznesi ka ardhur nga një mendje që nuk ka dashur të ndalojë, por vetëm të guxojë përpara. Me çmimin Sipërmarrja Sociale. AK. Çmimi plani më i mirë i marketingut dhe shitjes. Mini Bubbles! Shoqëria më e orientuar drejt klientit. Nest. Ideja më inovatore e biznesit. Eco Fire. Shoqëria gati për punë. Rekit. Ndikimi në komunitet Dritan Mezini. Eco, Eco Point. Stenda më e bukur. City Flow. Alumni JA i vitit 2026. Jona Anastasi! Mësuesi i vitit 2026. Brunilda Dervishi, Arben Broci, Tiranë. Fituese e kompanisë së këtij viti është Biocel. Ne nuk kemi as çeqe edhe as kupa, po kemi të gjithë një zemër të madhe të cilën e sjellim çdo ditë në punë.